të Celibashi në këto momente, ndjekim dhe i komentojmë pas shifrat. Ok, kur kemi gati të gjithë më thoni? Gati të gjithë. Do përpiqem me patjetër. Do të Celibashi sot më thoni procesin. Në fakt, kjo është një ndër avantazhet e përdorimit të teknologjisë në procesin zgjedhor. Dua ta them që nga pikpamja teorike, por dhe praktike, ky rezultat mund të ishte shpallur edhe më herët, të paktën jo më vonë se 2 apo 3 orë nga momenti i mbylljes së qendrës votimit. Por meqense ishte herë e parë që ne po e implementojmë këtë mënyrë të votimit, dhe gjithë se cili prej palve kishte ato meraqet e veta të themi, u dakordsuam që rezultatin ta shpallnim në orën 8 të ditën të nesme të votimit, pra sot ditën e hënë ora 8:00. Po, këtu duket që është kështu edhe në këtë moment, por gjithsesi mbetet fakti që sistemi i votimit elektronik i aplikuar është 100% i sigurt në kuptim të ruajtjes së integritetit dhe të fshehtësisë së votimit. Kjo është e padiskutueshme. A keni një vlerësim kur ka përfunduar procesi i votimit në Shqipëri, kur të gjithë komisionerët në ofertë kanë ushtruar detyrën, dhe cilat janë të vëna të fundit që keni për procesin e numërimit votave? Shiko, ne jemi të gjithë dëshmitarë që për mënyrën se si komisionet zgjedhore janë të përbëra, partitë politike kanë një ndikim shumë të madh në veprimtarinë e tyre dhe në ushtrinë e përgjegjësive të këtyre komisionerëve. Por të pak nga raportimet që ka KQZ-ja rezulton që në pikpamjet e administrimit të procesit zgjedhor ka patur disa përmirësime signifikative. Kemi patur jo një përmbushje të mirë të përgjegjësive nga anë e tyre përsa i përket raportimin në lidhje me pjesëmarrjen, por besoj pajisja që kemi përdorur, edhe pse në kohë reale nuk përzgjidhje teknike që të gjitha palët dakordsuan t'i kenë, më së pari kanë fjalën për partitë politike, e ofron mundësinë, sepse të dhënat janë aty, për të patur më shpejt se herët e tjera rezultatin përfundimtar mbi pjesëmarrjen në votime. Akoma nuk e kemi vlerësuar, është shumë herët për ta vlerësuar këtë kërkesë, natyrshme që në përputhje me gjitha parashikimet e kodit. Dhe më shumë se kaq nuk mund të komentoj për këtë. Dhe të bashkë kemi një kristalizim të pjesëmarrjes, një shifër me që ka nisur dhe numërimi dhe pasi edhe ditën e djeshme drejt mesnatës nuk kemi pasur rritje pavarësisht se kemi thënë 48.02, ndërkohë në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është një shifër tjetër. Sa është pjesëmarrja? Të paktën deri tani më që ka nisur dhe procesi i numërimit në disa qendra votimi, në disa qendra numërimi. Shifra që kemi raportuar deri dje nëse nuk gaboj deri nga ora 11 mesnatës bazohet në të dhënat që kanë paraqitur në KQZ nëpërmjet sistemit aplikativ, operatorët dhe ose komisionerët anëtarë të qendrave të votimit. Kjo mënyrë e të paraqitjes së të dhënave ose të informacionit ka përfunduar që në orën 7 kur është mbyllur procesi i votimit dhe tashmë të dhënat mbi pjesëmarrjen ne i marrim gjatë procesit të numërimit të fletëve të votimit. Çdo dhënë që pasqyroj tash është dhëna zyrtare në lidhje me pjesëmarrjen në votim ditën e djeshme, pasi anëtarët e grupeve të numërimit dhe ose KZAZ-ja kanë tabelën përmbyllëse të votimit për çdo qendër votimi dhe shifra është ajo që i korrespondon numrit të votuesve për atë qendër votimi. Por gjithsesi tek kësaj, jemi duke punuar në KQZ që të marrin të gjitha pajisjet e identifikimit elektronik dhe sikurse ju përgjigjat e kolegës tuaj, ato i kanë këto të dhëna dhe nuk kemi ndoshta nevojë të presim ditë javë derisa të përfundoj procesi i nxjerrjes së rezultatit, por këto të dhëna mund t'i ekstrapolojmë nga pajisjet.
duke parë se po shkon procesi numërimit, besoni akoma që mund të dalë rezultate drejt për brenda bisedatorëve? Po, besoj që po, në fakt ka disa probleme të raportuara në disa KZZ mbi mënyrën se si antarët e grupeve të numërimit po e zhvillojnë procesin e numërimit të fletëve të votimit. Janë sporadike si raste, por gjithsesi meritojnë të kenë vëmendjen e përfaqësuesve të partive politike në mënyrë të posaçme të leadershipit përkatës. Pasi raste kur komisioneri u lodh do bëjë një orë pushim, dy orë pushim, unë mendoj që janë tregues të mungesës së vullnetit për të përmbushur detyrimet ligjore në raport me nxjerrjen e rezultatit. Partitë politike duhet të kenë marrë masa nëse komisionerët e tyre, antarët e grupit numërimit, lodhen, të kenë gati grupet e tjera të numërimit. Komisioni qendror i zgjedhjeve ka marrë masat që të trajnojnë në mënyrë të menjëhershme, edhe nëse nuk e kanë bërë trajnimin, antarët e rinj të grupit numërimit. Por historitë dhe skenat me komisionerë të lodhur apo të sëmurur, mendoj që duhet marrin fund, dhe ajo parti që i bën këto është diskredituese për atë partinë. Faleminderit.